Berati vijon të ketë një numër të lartë turistësh edhe pse jemi në ditët e para të nëntorit. Atraksioni që po tërheq me qindra turistë në vjeshtë është Muzeu i Onufrit, i cili regjistron një rritje me 30% krahasuar me vitin e kaluar. Sipas Arjan Shkëmbit, specialist pranë qendrës muzeore, numri i turistëve është gjithnjë në rritje. Vizitueshmëria në krahasimisht, pra siç duket qartë nga shifrat, nga statistikat, ka një rritje permanente, e cila jep shkas ose na jep në prishmërinë që në fund të dhjetorit do të jemi mbi 110.000 vizitorë, brenda asaj prishmërie që kishim pritur, jemi rreth 30 mijë vizitorë më shumë se vitin 2023. Edhe përgjatë këtij viti Berati u vizitua më së shumti nga turistët polak dhe spanjoll. Vazhdojnë akoma të harruajnë vendin e parë në të top listash vizitorët nga Polonia, pastaj vazhdojnë spanjollët, të cilët kanë qenë vitet e fundit, ju i keni parë, ata kanë mbushur qytetin tonë. Referuar statistikave të bashkisë së Beratit dhe zyrave turistike, numri i vizitorëve në qytetin e 1 mbi 1 dritareve gjatë periudhës janar-tetor ishte rreth 900.000.